është zhvillimi dhe përmirësimi i futbollit brendshëm. Një biznes përkohshëm është aty dhe por ama zakonisht deri më para, po themi, ku diun sa vite, sepse nuk mund ta thuaj më, sepse ka qenë një epokë e blatën të këtyre në cilën janë bërë politika shumë çuditshme të votimeve me botrorin, po themi. Pra, futbolli suar në vende të cilat kanë dhënë një bum shumë të madh të zhvillimit në rajon, jo vetëm në vendin ku janë çuar. Ne do shijojmë nëpërmjet Top Arenës, kështu që futuni këto dhoma që do të gëzim sinemati, aplikacionin digital, na shihni ne dhe lumturia vjen vetvetiu. Pse çfarë lloj vendi shkëtarë më shpjegosh? Doha është vend shumë i vogël. Doha. Aty është Doha. Qyteti i Katarit. Edhe është jashtëzakonisht shumë i vogël. Po ta marr një ti ke qenë shpesh atje? Shumë shpesh. Shkosha kur lusha të Sepahani, 4 vjeç isha. Po. Çdo muaj na takonte me. Çka ka është vend argëtues, vend çka ka atraksione gjëra? Jo, është vend argëtues. Te pjesa e ndërtimit të stadiumit që dalte redi që tha, që ka pas edhe vdekje, mund ka takuar me pa shumë shqiptar atje grupe punëtorë që punojnë në stadium. Kanë shkuar qenë këtu. Ka pas probleme edhe shqiptarët kanë. Jo, nuk kam informacion rreth pas probleme. Po që kanë qenë shumë mas, pa fund kanë pa. Po paguajshin mirë gjatë asaj kohe këtu, jam kurioz apo? Nuk e mbajmë vendi, kam punë sa rrethë është vërtet. Jan ata që kanë vdekur janë nga Pakistani, nga Nepali, nga Bangladeshi, kanë qenë 200 deri në 300 euro. Bangladesh, Pakistan shumë. Edhe tani është gjobitur UEFA, më thonë, mas një gjyqi që bëhet, rreth 400 ca milion euro për gjithë. Dhe nuk është sa thonë tifos të Bayernit, 6500. Dyshohet për 15.000. 15.000, 15.000. Ata i kanë zhdukur. Atere, bëjmë një oreshje mirë tjetëri? Folëm për gjërat. Unë do t'ju informoj, sepse me datë 21 jam stadium me Anglinë. Kine informoj qate, atere ajte, marveshe që vendosi tu me gjithë shkjo, që në këto moment ne flasim për futbol, në kuptimin e ndje. Dhe është një padrisi e madhe, o s'kuptoj që do kaloj pa u vërreke ne dhe do pa u diskutuar, por në flasim për futbol, ti do në informoj që andej për ndeshje të gjënë një situata si këto, kështu që jemi në dilë. Por ne do arrojmë, se ne do shikojmë stadiumet e bukura, do shikojmë Argentinën, Brazilin, Gjermaninë, patjetër që ne do vazhdojmë. Po se fiton Gjermania Real Doçi, pse do të fitojë Gjermania? Ka qenë që kur isha fëmijë kam qenë me Gjermaninë, jam tifoze shumë e zjarr. Jo aq sa për Kuksin, është një ndër skuadrat me lojtar shumë të mirë që edhe ka fituar më përpara botërorin, siç e kam shprehur.